Ai është personi arrestuar si i arrestuar si skafisti, si drejtuesi skafit. Bashkë me një person tjetër kushtetar. Biseda avash avash thot Keli. E thot, futu avash avash, ec. Po vi thot, do dalësh nga maja dhe do futesh në gjirin e madh. E di ore e di thot, atje në an ku zbresin makinat. E siç futesh në plazh thot. Siç është rruga, hajde. E nga ana e brendshme që është, jo nga ana tjetër. Ku është rruga, hajde thot. Është e nga ana e brendshme, jo nga ana tjetër. Jo atje, nga ana e brendshme, nga brenda, erdha, erdha. Hajde thot. Këto tregojnë në momentet e mbritjes së skafeve në gjirin ku do parkoheshin. Ndërkohë që një deklaratë tjetër që Vezaj mund ta shpjegojë më mirë, është kjo e cila tregon si është bërë identifikimi. Vezaj mund vish ta shpjegosh direkt këtu si është shkruar fjalë për fjalë. Çuditërisht policia greke ishte duke kërkuar, kishte rënë nën përgjim, por nuk e identifikonte dot sepse numri nuk ishte identifikuar me emrin, se kush ishte personi që po përgjoj. Ashtu siç thash, në mars policia ka referuar materialin në prokurori nga informacionet që kam, por me identifiku vetëm person me emrin Keli dhe numrat të cilat kishte në përdorim, por të cilat nuk ishin të identifikueshëm se kush është pronari atyre numrave. Pra ishte një numër që nuk e dinin kujt i takon, numra që nuk e dinin kujt i takon. Por personit i drejtoheshin me emrin Keli. Kjo është një nga pjesa e dosjes së ardhur nga autoritetet greke. Është përkthimi i dosjes greke. Dosjes greke dhe autoritetet greke që në 11 mars të datës 11 mars 2016 kanë arritë të identifikojnë numrin se kush është përdorusi i këtij numri. Çka do të thotë që gjatë gjithë kohës që Klement Balili diskutonte me biznesmenët grek për ngarkesat që niseshim, nuk identifikoi dot se kujt është ky numër përdorimi. Pra nuk e dinin kush ishte shqiptari që niste ngarkesën te grekët. Autoritetet greke identifikuan. Në një moment caktuar biznesmeni Georgios Alifantis i kërkon numrin e pasaportës Kelit, po? Të t'i njisë me mesaj numre ti personal për t'i marrë një leje për të bërë gjiro me skaf në teritorin grek. Dhe këtu është edhe gafa e Balilit, sepse të mesajji dërguar i thot vlaj, më dërguar pra, numre numër në pasaportës të kishin në përgjim, që figuronte si nisës droge nga Shqipëria. Dhe një moment caktuar, që i takonte një personi Keli, por nuk e dinin kush ishte. Dhe nga datën 11 mars, ora 1:23 pasdites, mesazh hyrës tek numri i shtetasit grek dhe i çon numrin e pasaportës BF261352, që nga konfirmimi nga sistemi TIMS është i shtetasit Klement Balili, i djali me të dhëna nacionalitetet. Dhe që nga ky moment është identifikuar Klement Balili për numrin. Pra identifikimi i Balilit ka ndodhur sepse ai vet ka nisur numrin numrin e tij të pasaportës tek shtetësmeni grek që ka qenë